Ku marrë të udha e Kallabakit. E mbajni men, a? Te asfalti ku para pak mujsh ku marrë edhe kum shkull me dorë, copa copa, si ishte prejsh, mas 4 muj, si ishte shtu. Para pak ditësh i kanë dhënë një asfaltim prej fillimit ku agje deri ku a kanë e marume, e kanë bo me asfalt të ri. Dhe si që tashma në fund e Kallabakit është e re. Urojmë edhe shpresojmë ta kenë bo pak asfalt ma cilësor, do Zoti madh. Kanë marrë men pak edhe e kanë bo pak ma cilësor, edhe qonë pak e nuk preshet mas 4-5 mujsh, a 6 mujsh, a mas një viti. Nëse unë këto jam, a. Një për momentin kanë për mashallah. Ju rujt Zoti edhe ju falenderoj përzemërsisht për këtë punë të mrekullueshme që pas një bo, me qa u shej ka mesojt lirë. Bravo ju qoftë. Kështu, kur po neni mirë, meritoni falenderime, lavdrime edhe vlerësime.